Heroi kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu ka lindur në 6 maj të vitit 1405 në një familje fisnike të Dibrës, si që ishte ajo e Gjon Kastriotit. A ju mor pen nga Sultan Murati dhe luftoi për Perandorin Otomane si general, deri në vitin 1423, vit në të cilin u largua gjatë një beteje duke u rikthyer në Kruj. Në vitin 1424, ai mblodhi të gjithë princërit shqiptar në lidhjen e Lezhës, ku vendos unanimisht të luftoi për marrjen në zotërim të Trojeve shqiptare kundër Perandorisë Otomane. Në krye të ushtrisë shqiptare pas fitores së parë kundër Otomanëve në betejën e Torvjollit, Skënderbeu do të korte 22 fitore të mëdha kundër Perandorisë Osmane në vitet e luftës në krye të ushtrisë së vet, që kishte si kryeqendër Krujën. Heroi ynë kombëtar do të njihej për luftën e tij të paepur në një vend të kyç, mes lindjes e Perëndimit. Ai do të njihej si besnik i mbretit të Napolit në Traktatin e Gaetës, ku mbështeti mbretin Ferdinand të Napolit në luftën civile të viteve 1460-1461. Në vitin 1463 ishte komandant i forcave të kryqëzatës së Papa Piu II, ndërsa vdiq më 17 janar të vitit 1468 në moshën 63 vjeçare. Gjergj Kastriot Skënderbeu konsiderohet nga shumë vendet e Evropës perëndimore si heroi që pengoi Perandorinë Otomane të pushtonte Perëndimin e Evropës dhe si modeli rezistencës së krishterë ndaj Otomanëve muslimanë.